Viti që Sapo Lampas u mbyll me një krye akuz dhe një politikan i arrestuar, Lefter Koka, për 3.7 milion eurot për inceneratorët. Kjo premtohet jetë edhe krye tema e opozitës për sesionin e ri parlamentar. Monika Kryemadhi ka deklaruar se do të hapë të gjitha letrat dhe do të zbulohet e vërteta e ja asaj që ajo e quan me gafer kriminale qeveritare me tre inceneratorët. Për korupcion të lartë ka folur edhe Lulzim Basha, ndërsa e ka përmendur këtë qështje në pothuaj se gjdo dalje të ti. Për inceneratorët do të vijojë edhe hetimi parlamentar që është planifikuar të mbyllet më 25 janar, por kjo nuk do të jetë e vetmja teme e politikës në parlament. Do të ketë edhe çështje që nuk i ndajnë, por i bashkojnë forcat politike, siç është ajo e reformës së zgjedhore. Parimisht, ka dakordsi mes majorancës dhe opozitës për ta bërë ligjin e ri elektoral pa pritur e të ardhshme, siç ndodh rëndon. Kjo dakordsi pritet që brenda javëve të para të sesionit të ri të konkludohet me ngritjen e komisionit parlamentar dhe nisjen e punës. Një tjetër reform që kërkon konsensus dhe diskutime mes të dy palve në parlament është ajo e hartës së re territoriale. PD e ka kërkuar, duke hedhur dhe disa propozime ndërsa PS e ka pranuar. Vetë kryeministri Rama ka pohuar nevojën për të patur një ndarje të re administrative territoriale. Masakra zgjedhore elektorale, si i etiketoi PD-ja zgjedhjet e 25 prillit, do të vijojë të jetë në parlament, për aq kohë sa komisioni e timor të arrijë në dokument final. Në kalendarin e punimeve të parlamentit, është edhe projekt ligji i qeveris për birësimet, një temë sensitive pasi prek familjen. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.